Aktiviteti kulturor, këngë dhe humor poshtë balkonit, i organizuar në ndrejtimin e Ardi Omerit, artisti vargjeve në qytetin bregdetar, edhe njësër institucione zhvendore, vazhdon të surprizoj banorët e lagjeve të ndryshme në qytetin e Durrësit, me synimin për të sjell, sa do pak momente gëzimi, në këto ditë për të vështira që po kalon qyteti, si mbar vendi dhe bota, ky aktivitet ka rikthyer sa do pak buzëqeshjen në sytë dursatve, të cilët pas tronditjes që la pas tërmeti, po përballen me vështirësitë e pandemisë globale. Lagja me numër 17 ka qenë dalesa e rallës e këtij eventi tashmë të njohur për të gjithë. Mjeshtrat e humorit, këngëtarët janë bërë bashkë në këtë event kulturor që është ndjekur live nga balkonet e qytetarëve. Koncerti ka nisur me ekzekutimin e himnit kombëtar, ku artistët në sheshin e pallatit, në distancë sipas rregullave, dhe banorët në dritare dhe balkone janë bashkuar me ekzekutimin e tij. Më pas eventi ka vazhduar me tingujt e këngëve dhe batutat e humorit, çfarë ka bërë që qytetarët të kalojnë minuta të gëzuara argëtimi. Ata madje janë bashkuar me këngëtarët, duke kënduar dhe kërcyer në balkonet e tyre. Ky event që merr një rëndësi mjaft të madhe në këto ditë të vështira, vjen fal iniciativës dhe organizimit të Ardi Omerit me mbështetjen e kryeministrit të vendit, Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe Drejtorisë së Policisë Qarku Durrës, suportin e kryetarit të bashkisë, policisë bashkiake, ndërkohë që fonia i është besuar Orgest Istreti nga Pallati i Kulturës Aleksandër Mojsiu. Mbrëmja e kësaj të premte është kaluar në mënyrë mjaft të gëzueshme për banorët e lagjes me numër 17 dhe televizioni Adrianet përcjell dhe njëherë urimin që kjo situatë të kalohet sa më shpejt dhe qyteti t'i kthehet normalitetit. Thank you.